Fat, faleminderit shumë që ke qenë edhe sonte bashkë me neve. Faleminderit edhe për juve, Adelin. Kënaqësi që edhe sonte je bashkë me neve, ndërkohë derisa jemi këtu, po i ftoj të ftuarit e mi të radhës në studio. Të dy ka vite që këndojnë, por që kur u bën çift, ata nuk u ndan asnjëherë nga njëri tjetri. Në mbrëmje muzikore jam bashkë, në dasma jam bashkë, madje së fundmi kanë filluar edhe këngët dhe videoklipet i realizojnë së bashku. Bëhet fjalë për Beslirën dhe Drilonin, të cilët i pres në studio. Çifte. Mirë se u gjetëm. Më thoni fillimisht qysh po kaloni në verën që për juve është shumë e ngarkume, ëh? Mirë, super. Çka ju bëni me besu që vera do të jetë kaq e zjartë? Beslir. Gjatë vitit kemi pas shumë kërkesa që na kanë ftu ndosma. Edhe kur i zonëm gjithë ato data kemi ditë që kam u kanë kogja e ngarkume. Drilon, unë e thash, prej që e mbo bashk, mali që s'pondohen në për performansa live, në për dasma, po edhe kong po publikojnë me njëri tjetërit. Absolutisht, po tash me që edhe Beslira ja ka njës bashk me mu, me që bashk kemi, edhe kong t'i bojna bashk, që tash prej kongve që i kemi lansu krejt, kanë rjedhë dhe dëshira e njerëzë për me namo në për dasma, hingë, mbromjet, ndryshme. Po hajtë dhe të regom qësh ish me kënu menu së ndasëm? Shumë stres i madhë. O, zotë, ka njerë thamë, shumë stres, ekstrem. Unë edhe vetë jam tip stresus pak. Ma herët u stresojshë për vetën, tash vetën e kum harru krejtë edhe po stresojnë në mas shumë për tërfonë. Se pisa u skip, nevoj mu stresu ka që... Qa po të stresojnë për Beslirën? Po, unë stresojnë fokti që mos kjo po ndjetë në ciklet, diçka ose... Se për Beslirën është sezona e parë që po e monë në përdosma dhe është hera e parë që po e monë me muatin. Edhe, pa tjetër që mundot me dhonë 100%, amo prapë se prapë, une e ka menën vështë e kjo, qysh sa po është e përgaditun, qysh pe e bonë përgaditin e kongve. Po ti pijep shes rësqikës pa pik nevoje. E pijep, unë i kërkoj folit që të publikuj shes rësqikës. Do të ti po i shkaktoj shes stres pa që nevoja mi dhe stres. Po një njeri stresav shkakton stres. Po amon është që jam pak tip që hajtë si kryt, jam pak ma e qitë, nuk e... Shprej shumë stresën e mojë. Hajtë se bote, kom pak më rafë që këmë nënë që kësës pjanin. Unë puna nervoz, pëse kjo hesh nuk pjanin, hesh nuk po stresovët, hesh pe kogojnë. Jo, ta më puna dhe kjo stres, vesh me lu ndosë më krejtë mas dhe, jo? Tash, problemi është që edhe kolonat e gjata që po bohen për në stresovin alo ma shumë, kjo vozit për qefi, onë e kështo. Vesh janin se e ho vetën kjo... E konë në qef vetën e vetë dhe që janin hajtë se mrina, hajtë se mrina. Edhe në fund po mrina, pa. Qa jo, me rëndësi që në fund po mrini. Po, apo më tregën, apo keni ndo njerën mos marveshje përshka këtë stresit të Drilonit? Jo shumë, se kjo e din tani që kur e shetë që po bën shumë stres e ka dalicon pak. Kur e shetë që edhe unë po stesovë, në atër kjo frenon pak. Të rejë, këta, anje, pas ka këtë një pro. Po. Beslir, për ty qysh është me Drilonin në të njëjtën skenë, në të njëjtat dosma, në të njëjtat familje, në të njëjtat organizime? Zdi, Adelin, për mu është në fakt një shka shumë e mirë. Unë knashna shumë, si me Drilonin, si me familjen e Drilonit, me krejtat njëna shumë rahat, njëna shumë mirë edhe nuk shok kur farë dalimi me si kur jam vetë të familja jem, ose me Drilonin, me familjen e Drilonit, jam njëna shumë mirë. Po besoj Drilon ko gja me fata, dire sa ndijet si kur me familjarët e vetë në familjet e jo. Që tash edhe është familja saj, pa diskutim, sepse vajzat e kanë këtë fat, me i pasë dy familje. Po, oni, qysh, kër jena bo bashkë me Beslirën, veç këmë të gu që ti kër vjen të one, veç është familja jota, ajo dhe ki mundi si të familja jote, se na vetë si familje jemi shumë familje pozitiv. Kemi qëllu pak si një, në fakt, si njëjt familje. Familje të thuj se i kemi si njëjt farë zotit, kjo është veç ka qëllu fati që ashtu, ka dashë
me i pas familjet pak a shumë si të njejtë, se edhe Beslira ka familjen shumë pozitive, shumë gazmore, shumë të hareshme. Duket realisht prej Beslirës, nëse janë të tilë duke në pozitive. Që përme jo. Ama jo, po bëjë gore, edhe të familja jem jemi shumë pozitiva, shumë të hareshme. Edhe jena për shtatë, si kur kjo të familja jam, po si korone e familja Beslirës. Po tasha ma mirë po të presin ty, apo prit një këto, në për familje? Këto, kemi që shme prit, mos e kjo vesh është e familja vetë. është vesh në familje tre që e ka kriju, kurse one kur shkët e familja Beslirës, më presin mënyrën matë mirë të mënshme dhe i falenderoj kështo publikisht pizamrës që janë qashtë mirë me mu. Beslir, a ka që shumë u lidhe me vjehrën, sa me i bu kong vjehrësën? Me të thënë drejtën po, e kom bo si shoqe, e kom vjehrën shumë shumë të mirë, e përshëndën shumë. Edhe, mëj me thënë veç fajnderi që kam pranu sinuse, muni të manë si qikë, si në shpiteme. Po, si e pritin një kong të tilë të cilën ti e ke realizu, edhe cila veco është publiku, realisht, para një ditë dy, veco është publiku. Po, u gëzu shumë, e priti shumë shumë mirë, edhe i ka pëlqy shumë. Edhe me nëzika pritë. Me nëzika pritë me dollë konga, se tekst në këmë shkru edhe vetë, kështë që ja këmë kushtu edhe mami tem, po ashtu edhe vjerës tem. Do të thot fjallë zemre, a? Fjallë zemre, totalisht. Por duke qenë se, si që thatë, ka qenë edhe për vjehrën edhe për mamën, që ka ta nona, që ka ta mami jëtë? E pëlqej realisht kongën shumë dhe fakti vetë që s'mujta mi dalu asë njënën. A është e vërtet që s'po mundësh me i dalu asë njënën? Po, se jënë të faktë nëna jemë normalisht është shpirti zemrës temë, po edhe vjerën e kam shumë shumë të mirë. Nina, si me nonën teme, e kam njëtët biseda, njëtët më abete, edhe se jo. Supozoj që edhe jo ka qenë një farë shtytje madhe për me pas këtë raport të cilin e gëzoni momentalisht, a? Po. Po, Drilan, që është të do këtë kanga për vjerën që e ka shkrujt vetë nusja? Valoj, me të kalëzu drejt, one Beslira e shkën punat jenë Zvicër edhe mas shumë të më habiti faktit se gjatë ororit punës e ka shkrujt që tekst. Edhe bashkë më shtiki me menu që qka ka mujt me lidh puna vetë me që tekst që i ka ardhë. Do me thonu ka frimzu që aty për që aty me shkrujt edhe më habit ke faktit që gjatë ororit punës e ka shkrujt që tekst. Edhe kur ma qëj tekstin, unë pëlqej, për një me unë pëlqej shumë edhe thash shumë mirë, i paske zgjellë do fjallë shumë të mira që nuk jenë përmenë halo. Edhe tha, vetë këmë shkujt, thash, po përdi që paske shkujt vetë, amon shumë mirë, ka tërë. Në tha, jo vëlloj, tha, vetë u merë që shumë me shkujt, edhe tha, besoj, tha, që ka me bo qëta si kongë. Tha, me ruj, tha, që të eksë, thash, jo, thash, ti për mu, thash, e qëtë që tash kismet si shkujna në Kosovë, e qëtë edhe, do me thonë, mrena dy dite u ka realizu me kongë, me vi melodike, me videoklip, me krejt komplet. Normal falë menageri tonë M-Production që e kina dhe e ka bu realizimin e projektit, ja ka bu mrena dy dite. Edhe veshja realisht edhe kombinimi videoklipit me tradicionale, besoj vjera punijat shumë krenare që e koni nuse ka qëtë bukura. E qëtë ka po mune. Po të përmendit të ndëja. Nuk është atë usta, o, mami janë. Kjo jeta mes Kosovës edhe mes Zvicrës, sa po është problem për juve, duke qenë se një pjesë këtu, një pjesë atje? Po është fort problem se kur pikemi projektet, tash falë menageri tonë për një me, na ku dojna me më realizu videoklipin, a i na bënd të mundshme. Kështë që për shamon, videoklipin e para fundi që kemi bëj, e kemi realizu në Zvicër, edhe ka do një projekt shumë i mirë, shumë i amën, shumë i lezeqëm, edhe e pom që në mundësine kemi, si kur jemi në Zvicër, si me konë. Me gjithat është ndryshë se audienca më madhë është këtu, dosmat jënë këtu, organizimet jënë këtu, e keni me ndu ndo njëherë nga dal nga dal me jetu në Kosovë? Me orë këtu me jetu? Po, pse jo? Kisme sa t'i ndrejqim të senet, po, sa t'i bojt do por, edhe. Së që nuk kemi mendu, po, është menime për... Në planet ma të larë, sa? Po, absolutisht.
Tash ne e kuptum që është me këndu në përdoz ma bashk, po tash pse vendosit edhe videoklipe, diqysh si bashk, krejt këngë të cilat ju po i realizoni me i realizu bashk me Slirë? Se po donë publiko, ma shumë. Ata po donë ju po juve bashk, a? Absolutisht. Na, për shembull, kërë kemi lansu projektin e parë bashk, e ka marrë një bujë shumë të madhe, me shumë klikime, me shumë komente pozitive që sinqerisht adin asone nuk i besojshë që qatë shumë për na dojnë edhe për na përkrajnë. Kështu që e kemi po që për shembull këngë kur i qesim bashk na dojnë ma shumë. Që Beslia për shembull tash e ka qitë vetë, krejt në rregull edhe tash shpedojnë shumë, e pishkrujnë komente pozitive. Shumë të mira. Po, shumicën e këngëve po i bojmë bashk me që tash nave që kemi formus. Po konga që dojnë para 8 dite ma e mira është pak ma ndryshë, në si e konë dhe të atë. Po, normal që është ma ndryshë dhe është ma e mire, se jëmë konë dhe në atë. Edhe njerëzit po nave dojnë bashk, aden edhe tash veshjemi na bashk, që që pëse mos me punu bashk, me që edhe dosmat, zdo angazhim e kemi bashk. Po tash qysh është me që non stop bashk, kur pa undoha prej njëri tjetëri, qysh është kjo jeta me që non stop pando? Pak ma stresu, se jo me këndu, po me qenë bashk, bashk në projekte, bashk në videoklipe, bashk me jetu. A, okej, por mu super është. Zdi, Drillorin e kam shok, e kam bashk short, e kam gjithë shka, do me thonë... Dhe gjithë shka e bënë edhe matlet pra një ati, e? Shumë matlet, edhe nëse së është Drilloni dikun prezent, one nuk nina e plotësune ta ma 100%, që që me Drilloni nina shumë shumë ma mirë ku do që jam. Po për qëka të bënë nërvëz edhe për qëka të aprish qefen? Që si në aldritat në banes, se i len gjithë mund dhez. Për që ta, a ma din... Mos pa që nërvus më të modhë. Jo, s'ka tjera, normal. Jo, jam gjana dvogla kështo. Do me thonu në qash... Nuk është najsa kështo ua, se... Jam i kujdeshëm dhe shumë i kujdeshëm e vërtit. Që ka i shkojnë meni, pëse i lotë dritat në banis dhe... Do me thonë, s'ka tjera nervoza prej me, adin. Jo, se kemi komunikimi shumë të mire dhe... E unë e kam pilot. Hajde një shkja shpreon, se pas ka pas nevoj mu shprej, vazhdo të lukë. Sali që unë të kalzova, sali që unë bënë nervoz mos shumë të të Beslira është që s'janin heqë. Që kjo unë bënë nervoz? A më këta duket si kur nuk janin, po në fakt janin. Po janin, a më mu do me thonë nuk ma tregon. Tash kjo është shumë anë pozitive prej kësaj, po mu... Mendoj që më bënë ka njerë nervoz pëse s'pjanin se dush më konë pak ma njëri ma i stresat, mi marë sajnët pak ma ofër zemrës. Nuk rritën Kosovë qika. Nuk kimer edhe realizohen që ashtu që shka qef. Nuk është rritën Kosovë qika me posres, me rëndësi që realizohen gjërat pas taj në marënës. Bile, me tregu drejt Adelin në Zvicër, po thuj se 90% njerëzve janë stresat, se atje vetë veni ishi stresat edhe i bënë mu stresu njerëzit. Po kjo si asë në Zvicër, asë në Kosovë, se di ka qyshte. Për këtë puni ku më go pak babi, që edhe babi është pak ma... I qeta? Mami është shumë, me dhe jo, i bën gjonat, i streson shumë situatet, edhe pëse në shtes është nevoje. Na do këtë neve, se si nante është nuk i di, ama onë për këtë ceni ku më go pak babi, që është babi është pak ma i qetë. Për cilat janë komendet kryesore që po i merri në këtë sezon bashkë me njëri tjetër në Përdasma? Adelin, po të regoj drejt, deri sot, sa dhe son të jemi ndarësëm edhe nesë dhe falë zotit jemi gjdo natë, po për një me seni ma i rëndësishëm edhe ma i ambël për neve po është në fund, kur zotit dasmës, kur dasmort po vinë me na komplimentu, e me na dhonë qashtë fjallë të mira që pëndohën, qashtë knaqën, sinqeresht mu pëmbohët zemra malë, kur po vinë me na i thonë që ato fjallë. Adin se krejt lodhen e asoj nate, po na që lodhë veç me një fjallë, kur po na japin komplimente, krejt dasmort aty për rrëth. Edhe ata që s'po na njohin, po vinë me na thonë që nuk e di kush jeni, po qenë këtë shumë të mire, halala, ne këni, qito sene, po na që lodhen shumë edhe i falenderojmë. Për zemërsisht që na kanë zgjedhë neve në ditën më të lumë të në tyre tjetës për me i këndu onë edhe Beslira. Nëse nuk abojmë, ju së duje një njoftu në një dasëm, a? Me njëri tjetërin. Me një mramje familjarë, kështu me një ditë lindje. Me gjithat ka qenë diçka që shtu një farëgzimi familjarë. Ti kesh ku me këndu, Beslira si mysafirë, a? Qështu ka qenë si rasë, Beslirë? Si
si me thonë që i këtë tezës, pi thonë. Dhe ajo ka pas në fakt me këndu bashkë me Dilonin, edhe na ishmi veç njëtë në tavolinë. Edhe tani kështu, lindi ma beti e... Flirtimet, shikimet... Për qka të boni për vete, Driloni? Qësht të boni për vete? E pas që Driloni një pozitivitet, një farë thjeshtësie që nuk e ka në ashtat gjdo kosh, mu kjo më ka të rikë ma shumë. Ti atëherë s'ke qenë duke këndu, a? Jo. Po besoj se ke provu skenën, se kështu... Po, ne përshpeshtu. Ku maj koncert e plot. E këtë dosma e koncert, e sa dush ka maj të përshpisan salon, sa në dhoma një sani. Ama, në balkon, si do ma, se e kanë pos një balkon të matë. Edhe krejt ku e shqip, i kam ledhë, kjo ju ka maj të koncerte. Qka të boni ti për vetit të Beslira? Që e vetë, që shpeshetja, apo të pëlqek së si njeri? Së shumë e bukur. Qështë të dhe mund njëjtë, si e kom pas, si e kom njëjtë njëherë me to se, okej, zdo sene e përmbush si bukuria, si inteligenca e përmbush normal, po onë në shikin parëm ka pëlqy si femë është shumë e thjeshtë, shumë e bukur, po në momenti kër ja kom njësë me njëjtë me to me bo mua betë, që aty u konë halo ma shumë ma binë se që... Ti që i ka mirë, im lidhë të isha të kismet, edhe... Na i dit. Edhe vjen të ome. A ke ka që insistu s'te, a tu dashtë ko me bindë për këto që sa pëthe? Jo, nuk mu dashtë më ko, për shkak se edhe Beslira e ka doshtë që të. E, kjo karënci, kjo karënci. Cilat janë planet, qka planifikoni? Besoj, kong të reja njerë për njerë, dhe risat kryot vera, jo që ka, a? Ja, ndoshtë edhe një kong ka me dalë, kismet nash të ka fundi i verës, ta këshyrim, se mas verës tani kemi shumë projekten që janë të naprite, nuk e di qyshte, kena mi lansu, kështu që do të mi, mas i kemi bo, do të me qitë dikur. Po, dhe me shfrydurasin sa imi në Kosovë, se na mas dosma fkismet këthejmi prap në Zvicër, e ta shfrydurin akon sa imi këto, ta bojnë edhe nëjë projekt. Ta një kemi e dosma të dhe në diaspora. Po, qështë po ja vëni me punë të në Zvicër, dhe risa po janë i këto? Se ko gjako gjatë sezona me qëndu. Po, e kemi po... Kemi bo marveshje... Kemi marveshje, atë me vendin ku punojmë, edhe është gjithë kanë regullë. Në kuptojnë, me që jemi me qitë profesion, ata veç e kuptojnë që në Balkan, sezona e verës, e kanë shumë nga rku në adin, edhe në kuptojnë, adin që së është problem heq, shë që falimderi shumë pëtive, në ka një mu, se valoj mu ka në kushtitër. Bile kur për ju të regojmë, bashkë vendasve tonë që po vinë prej diasporës, për të regojmë që na e kemi gjatë tonë verës të angazhume. Pytja e porë, për qështë, sa keni pushim ju? Kështë ja u ka dhonë juve këtë pushim, se ata nuk e kanë pushimin që ashtë gjatë që kemi na, po falimderi pëtive na... Nëse dhe në fakt nga po vina me punu, s'po vina me pushu. Plus, nga prapë se prapë po vina me punu, me pushim s'ka për njëve njërë heq. Me zdatë me rëndësi që po keni punë dhe me rëndësi që njerëzit pju dunë, falimderit shumë që keni qenë sot bashkë me neve në studio. Knaci një po asonte. Falimderit shumë t'ju Adelina, dhe shumë ambienti mirë. Harova me t'komplimentu në fillim shumë. Faliminderit shumë. Shumë faliminderit.